Mirëmbrëma madhe, mirë se vinin kallëzopërnime. Me 18 nëntor të vitit kaluar, Qeveria e Kosovës, përkatësisht Ministria e Punëve të Brendshme dhe Administratës Publike, i nisi konsultimet publike për projekt ligjin për inspektim administrativ. Ministria, udhëhequr nga Gjlal Sveçla, po dëshiron të themeloj një inspektorat administrativ, i cili mund të inspektoj nëse punëtorët po e kryen punën mirë, nëse cilën ministri apo agjensi ekzekutive. Kështu, ministria po don me kriju një trup inspektuse edhe Ministria Administratës me pas kompetencë me kontrolu apo kryhen punë qysh duhet në shërbimin civil. Duke e lexu këtë projekt ligj, e kupton që synimi është që përmes inspektorve administrativ të disiplinohen punëtorët në sektorin publik. Ata pritet që të kryen inspektime pa paralajmërim në për institucione shtetërore, të kenë qasje në objekt dhe dokumente pa kufizim, edhe pa marë parasysh oraret e punës. E për krejt shkelësit e ligjit, është para par gjoba, dënimi me gjobë prej 500 deri 500 euro për zyrtarin publik të inspektum, e deri 3000 euro të subjekti inspektuar ku nxine shkelja. Por, cilat janë të mirat, cilat mangësit e këti projekt ligji, i cili ende është në fazën fillestare, a ka ndo një nen apo pik diskutabile, vende, tjera rajon, apo që e kam bo këtë punë dhe me gjithë mënyra tila të inspektimit. Këto edhe detaje tjera do t'i flasim sonte me mësafirët në studio, cilat janë. Shehrije Leci, Rudari, zëves drejtoresh në Departamentin për menaxhimin e zyrtarëve publik në Ministrinë e Administratës Publike, Sazan Ibrahimi, përfaqësuesi udhëheqësi i Asociacionit të Komunave të Kosovës, Naser Shamoli, nga Grupi për Studime Juridike dhe Politike, GLPS, edhe Mursel Zymberi, nga Sindikata e Shërbimit Civil. Në rend par, kisha fillu me ju, zonja Leci, Rudari, pse ka nevoj, pse o paracit nevoja për qëtë legjë mas pari? Nevoja për këtë projekt ligj është para pa me qëllim të efikasitetit të punës në administratën shtetërore, si që potencove ti, që çdo zyrtar të kryej punë me përgjegjësi dhe efikasitet, ashtu qysh e ka të lidhur aktin, e ka të nënshkruar aktin e emrimit, dhe që të mos bën shkeljet ose ndeshjet ligjit, jo vetëm kur kemi ankesë nga organet kontrolluese, por edhe pa ankesë të veproj çdo rast në pajtim me ligjin. Për këtë arsye është para po, do më thonë, është para po kjo projekt ligj për ngritje të efikasitetit, për llogaridhënie, përgjegjësi, çdo gjë, do më thonë, çdo zyrtar ta kryej punën e vet në pajtim me dispozitat ligjore. Mirë. Njëna anë e medaljes, orzoni qytetarve, i cili shpesh thot prej mos funksionimit të administratës, duhet me përfundu në gjykatë. Gjykatat mushën me lëndë, sepse punë prej zyrtarëve të shtetit nuk kryhen qysh duhet, është në njëna anë e medaljes. Ana tjetër e medaljes është ana byrokratike që thotë pse të vyni ligj tjetër kur nështa ishdor qaj disiplinimi brenda ministrive institucionit cili ekziston. Vrejtja e par, dytë, me ligj të punës, ishdor shme funksionu. Ta është qka i thu njerëzve të dyja palve, edhe qytetarit, po edhe këti që thotë e kemi na inspektimin e brendshëm. Me qëllim të mos, do me thonë, shkurjes e qytetarëve në për gjykata dhe mos të, do me thonë, të mos shumohen lënd në për gjykata që qytetari pret me vitet të tëra, dirisa një lënd të zgjidhet, mos sa ma shumë se 2-3 vite jem dëshmitar, do me thonë, këtyne proceseve gjithësore, pse mos të marim në fazat fillestare që është në start, që zyrtari të kryi punë me ndëshmëri dhe përgjësi në pajti me ligjin, dhe të zvoglojmë të procese gjithësore dhe qytetarët mos shkojnë në për gjykata. Ato sa ma pak. Do me thonë, sa ma pak t'i eliminojmë të parregullësi, që t'i vendosim gjitha gjonë pajti me ligjë. Po t'kuptoj, dhe menoj që shumë njerëzve kuptojnë pse, po me gjithate pse nuk po funksionon, që shumë nësh me arsytu njerëzve që e thonë, qka u bo me inspektimin e brendshëm, menageri që është dasht me inspektu punëtorin apo krym punën, shefi i departamentit, shefi masnej i departamenteve, ministri, kryetari komunës, pse që ajo vi nuk funksionon në Kosovë? Faktikisht që, do me thonë, këto proceset e mardhonjës punës janë të regullume me ligjet përkatëse, që i kemi për krijim të mardhonjës punës, si që është ligji për zyrtarë publik, po nuk do të thotë se kjo bjen desh në këtë rast
me këto organet që na mbikëqyrsin, që mbin desh. Ndesh nuk bin, nuk bin desh, a e duplifikon punën e tyre? Nuk isha thonë që e duplifikon punën e tyre, se çdo gjë do me thonë nuk do të thotë që na jem të obligu me kry çdo herë punën pajti me ligjen. Por nuk, ndonjëherë nuk në shkon çdo herë pajti me ligjen, por kur e kem një inspektor që e dim si zyrtar, te kem rastin me këshillën e pavarë mbikëqyrë që tash kur po të vjen gjoba, po të të vatoma vendimin, se për ndryshe gjobite. Atëherë çdo kund po kryet me efikasitet edhe po merret me përgjegjësi të madhe për mu kryej ai vendim i këshillit. Edhe në këtë rast si inspektor, domethënë kur e den që për veprimet e tua, pavarësisht që nuk i ankesë nga fal kundështare, nuk i kin raporte me ankesa që duhet të shkojë deri në gjykat, çdo rast edhe për veprime shumë atë thjeshta ti duhet të kesh kujdes sepse të vjen atë çështë sa ti pa paralajmërim është në rastet urgjente se plani punës bëhet vjetor, plani punës domethënë agjencia që është parashihet e bën për çdo vit dhe paraqiten subjektet që do të inspektohen për çdo vet. Po para lajmërim është e parashë këtu edhe ligji për procedurën e përgjithshme administrative, ku rrezikohet interesi i përgjithshëm, ku është një çështje që duhet ti me vepru, sepse për ndryshe planin agjencia parashën pajtim me këtë projekt që ende çu është atë është në fazat fillestare. Në fazat fillestare nuk mundem të thon se i ka kalu debatin publik, domethënë kam pas ko qytetar, kam pas ko grupet e interesit me bo komente që gjithat janë shqyrtu, janë marrë në konsiderat për grupit punuës dhe gjithat që janë konë të dobishme, na i kemi inkorporu si grup punuës, sepse kemi pas obligim me vendim që na ka emru sekretaria përgjithshëm. Mi e tash cilat institucione kanë mu inspektu? Duhet ta kemi të qarë se u qëllëshu shumë në media o për hapë që do të përfshinë nivelin komunal. Me ke qarë dhe thëmë duhet të lexohet ligje. Ligje nuk i përfshin nivelin komunal. Ligje përfshin Ligje përfshin institucionet administratës shtetërore, që si që dim, administratën shtetërore përbën zyra kryeministrit, ministrit, agjencionet kuadrët ministrive, si dhe dek lokalin kuadrë këtyne agjencionet, do me thonë komplet administratën shtetërore. Mu po më interesan veç edhe agjencionet kur thu, shumë e komeransimi dit agjencionet e pavarëna. Ekzekutive nuk kuadër të administratës shtetërore. Qka i bjen ato? Përmena do ekzekutive? Po, kem plat, për sham po nisna prej ministrisë punën branshme, kemi agjencinë e menaxhimit emergjent, kemi institutin e Kosovës për administratën. Policin, IPK-n? Kemi krejtu agjenci ekzekutive. Qe po më interesan ZRE-n? Zyreja është organi, është jashtë të ekzekutivet. Është i kuvendit. Krejt qka është agjensi që është në kuadër të qeverisë, jetë u folë. Jo në kuadër të parlamentit. Pra, urnë o Sazan? Po, alineja 2 e neni 2, thëtë, inspektimi administrativ, si që përcaktuat me këtë ligjë, do t'i nështrohen edhe institucionet tjera. Po, nëse me ligjet e veçanta për temelimin e tyre është përcaktuar një gjë e tillë. Do në tonën, këto bine dhe komunat, bine dhe atë zyrtar publik, është dhe kretari komunës. Në qofë se me ligjet të veçanta, atë jemi të qofë? Po, për themelimin e tyre, është përcaktuar një gjë e tillë. Zyrtar publik është, po tuaj që çdo zyrtar, po që e deklaron pasurim, a është zyrtar publik. Do në tonë, kretari komunës, antari kuvendit komunal, drejtori komunal, këta gjithë e deklarojnë pasurim. Edhe për mos tishte, kështu nga ka thonë edhe kër është hartuar në fillim, në kuadër të reformave, ligje për zyrtar publik. Hajse si prekëm komunat, kanë thonën, mi po tash, procesi i rekrutimit po duhet mu bon basat i ligje. Kështu që na po duhet mu kontë kujdeshëm, na ime të e lujt një rërë si watchdog për juve, sepse ju pa konsulta me hisedar, mire hartonik si ligje. Kryetarët e komunave nuk kanë kërkuar dhe nuk kërkojnë që të amandementohet i shkanto. Kryetarët e komunave një zëri, prej 27-ve, 26-ve kanë qenë aty, kanë kërkuar që procedurat e hartimit këti projekt ligje të ndërpriten. Sepse këj ligjë ndërhyn drejt për drejt në autonomin e pushtetit lokal. Gjithashtu është konkluduar që ka dëbëj edhe me shkeljet e drejtave të njeriut nëse një zyrtar fotografohet në lokale, ashtu shkruna, nuk shkruna në institucion, në lokale, në ndërtesa, nëse një inspektor hyn me paralajmërim, pa paralajmërim, gjatë orarit punës, pas orarit punës, tin që i zanë, të fotografon, ti me pajisjet. Do t'i kthejmë kësaj pune, po, Sazan, pse nuk po dëni si komuna njërin që nuk e të e kry punën me ju në zonë një inspektor? Po, pa tjetër. Asë është diçka e interesin publika? Po, si së është, ta ma puna, po, për këtë që e thuni ju, janë bi 7 ligje. Si një ligjë të nxen zyrtarin komunal të punon kafe për shembull? Ligje për organizimin e administratës shtetërore e ka një njësi të tillë. Okej. Është domethënë njësia e cila mirret me inspektim administrativ. Jo është hierarkia e cila është e përcaktuar. Po, çysh kanë bë, po kanë bë, çysh kanë bë.
Tash në vend që na t'i fuqizojmë këto mekanizma, na shkojmë i dëmtojmë. Në vend që këshili i pavarër për shërbys civil të fuqizohet, aja kthej gjykata kushtetuese 3-4 veta tash në këtë këshill. I kthej, do më donan ka mekanizma, po veç pak tjeta. Një detaj vetëm pak, para se më shkututje, një detaj interesante the, kur i keni majtë një ledhjen për këtë legjë, i keni pas 27 komuna, 26 kanë qenë aty. Po, 26 në konë pra. 26 pro, ka dalë për 26-ve pro, anullimit këti ligje, a ka pas në një i vetëvendosis. Po, ka, jo, ishte përfaqësues i komunës së Podujevës, drejtori i financave, i cili nuk u dakordua me qëndrimin e 26 përfaqësuesve tjerë të komunave, dhe i Xhilonit a kanë mbledhje? Jo, i Xhilonit nuk ka mund të marrë pjesë me arsye, ka dhënë arsyen, dhe dy kryetarë tjetë, pasi që takimi ka qeni ftuar urgentisht, i kemi dërgu ftesa tonën për të martën, ndoshta ka qeni arsyeja, kjo ka qeni arsyeja pse nuk kanë marrë pjesë. Jo, dy, do në tonën, përfaqësuesi Podujevës ishte aty, i Xhilonit, kryetari i Xhilonit ka dhënë një arsye. Jo, s'ka qenë as shtimja, as kamenica, nuk kanë qenë. Mirë po kjo, jo, domosdoshmërisht, domethënë që ka ndonjë farë impakti politik, sepse... Jo, veç po du me ditë, a janë edhe këta BV-s që e ka repusur. Në për asociacione sektoriale që i kemi, domethënë në gjitha komunat marim pjesë. Edhe këto 6 komunat me shumit sërbe, kështu që nuk e kemi atë problem. Mirë po, në asë një rast nuk kemi pas në një kundështim me shkrim nga 4 kryetarët e vetëvendosjes. Do më tonë se këto janë atë që do t'i prekin edhe ata. Nuk është vetëm që do t'i prekin kryetarët e komunave të LDK-s, PDK-s, Talianës, po janë edhe... A më nështë qaru, zonja Lesi, a i prekin edhe komunat? Ne thash që jo, në fërgjërëmtari të këti ligje shumë e qartë është që hinë vetëm administrata shtetrore. Sa i përket ligjet veçanta, nëse një komunë, në japë me ligje që komunat të kanë ligjen për veqeverisjen lokale, nëse tardhmen e bojnë ligjen e tyne, në japën që me ajo inspektu, me i bo kitë rol me kry, në e kry. Do me thonë, nëse me ligjet veçanta, në adhon këtë drejt, qoftë agencionet jashtë ekzekutivit, në këtë drejt e kemi. Këtë nenin që po e përmenë sa zoni, a mundin ju me specifiku ma mirë nëse veç të atë jeni të hapu nëso aprovu halo, a ka diqka kunder specifikimi që si përmenë komunat përveç nëse ndrohet ligje? Për mendimin të amë si juriste, krejtë si shpoflas, tash si juriste poflas, nuk qënë, na nuk do të që nuk mune me sharu, për nuk lënë dilema kjo dispozit. Vetëm një legje veçantë, nëse na obligon, që ndonë praktikë shumë herë kemi kësi rase, që për shambull na me ligjen për zyrtarë publik, e kjo me obligu gjikuatën me i pezullu rase për në punë si vetë. Me gjithate, 26 kryetarët komunave nuk e kanë kuptu, që shtu që pëthuni jo, ata krejtë kanë zyre juridike. Pra ndaj, në qësi rastet konsultimit, a jeni të hapën një me ndruna i sana jo? Nuk do të cësi jemi të hapër. Do me thonë, në gjënkon edhe faza konsultime publike, ne kemi qitë edhe në platformë. A ju ka ngrit në fazën e konsultimit publika, a ju ka ngrit që kjo që është e pre komunale? Lidhën me këtë qështje, jo s'kemi marë, asne. Jo, shiko, jeta, na kemi shumë pjartë porosin. Ne kemi që kjo projekt lisë duhet të ndërpritet. Sepse si tilë, nuk është harmoni me kartën evropiane për veqeverisje. Po për ty sështë i dëbeshëm, është ta për shtetin është? Jo për mu, për kryetarët e komunave, së më s'pofolin amërtimin. Për kryetarët e komunave dhe? Për kryetarët e komunave më nëpri. Ama jo për agencionet që ka nevojë për ta. Jeta, majs pari, kryetarët e komunave kanë qenë të zhgënyër pse nuk janë ftu në konsulta publike. Pse nuk është organizu një debat me komunat, soj përket këti projekt ligje. Po Ministria për të kaftu? Komunat, ku është i kaftu? Po qëfar së tunë me pas tunë, na ishëm kohën prezent atë. Po me faqe e kanë qitë, po thoi. Po me faqe është diska tjetër, grupet përnuse janë diska tjetër. Na në qeverit e kaluara kemi qenën prej grupeve ndërministrore, ministrore, që përshamë kur ka qenë asiri drejtor i zyres ligjore, kemi qenë përshim që nga filimi në hartimin e projekt ligjeve, asociacioni. Në grupin ministror të Ministrisë Administratës Publike, pas taj bëhet grupin ndërministror, edhe aty kemi qenë përshim. Po pëse me të përshim nëse nuk i përshim komunat që këtë legjë? Po në kanë thonë që është edhe me ligjet, me një list tjetër të administratës të zyrtarve publik, në kanë thonë që i procesi rekrutimet si prej komunat vesh administratën shtetërore. Kur ka fillu të implementohet, ta që kanë centralizu komplet edhe procesin e rekrutimet. Duhet në tonë përmes një platformë elektronike që janë dhe se kanë bo, në nivelin qëndror, duhet pytjet me shkupi komunave të këta zotit në nivelin qëndror, pas taj këta mi marën pytje ata që i aplikojnë, 45 dit për kjo konkursi, 15 dit pas taj edhe intervistat, do në tonë me muj merë dirësa të rekrutohet një zyrtar publik. Do në tonë na po jemi për atë arsye, duke pas parasysit qka
kemi përjetuar, nuk po dojmë të përjetojmë. Edhe ka një argument. Tomli argumentet... pi fryni kosit, ç'është po. Po, se kemi besu për para, kemi besu, kemi mendu që për ne me ligje për zyrtar publik nuk do t'i prek komunat, po i ka prek. Mirë. E për këtë arsye. Zonja Leci. Edhe më fali edhe diçka, zjeta, vetë diçka. Unë na po bajtohem shumë që gjithçka duhet jetë në letër. Nëse nuk është letër, nëse këta thonë që kjo inspektimi përmes incizimeve nuk është ashtu siç po duket në tasesin letër. Nëse thuhet inspektimi do të bëhet në lokale, në cilë lokal? A kur dalon me familje me për drek me fotografu dikush me incizua. Do të thonë këto janë ato që kryetor. Ne do ta diskutojmë si temë veçantë, por brenga sa sharojmë çdo kritika pak edhe të ndigjojmë dy tjerë. Urdhno zonja Leci. Ministria gjatë formimit grupit punuës çdo herë jo vetëm për projekt ligjën për inspektim administrativ, por edhe për çdo projekt ligj tjetër ose akt në ligjor isha deri ku shtrihet fushëvendëtaria e ligjit. Në këtë rast nuk u shtri fushëvendëtaria në nivelin komunal apo lokal, si dojmë të thojmë. Për këtë arsye nuk e kemi parapat nevojshme, po është bë grupi punuës në përbërje vetëm të administratës shtetërore, sepse vetëm administratën shtetërore përfshin këtë projekt ligj. Zyrtar publik ka janë pjesë administratës shtetërore. Lutem, po sinqerisht, na nuk e kemi probleme vetëm me këtë projekt ligj, po me shumë projekt ligje, administrata shtetërore është mbyll. Vetëm bojnë grupet punuëse të përbëra nga administrata shtetërore, aty nga ministritë e linjës, edhe nuk involvojmë hisedar tjerë, kushtim e shtama. Mm-hmm. Këto skarime... Unë po du që pe hisedarve tjerë është shëqia civile, zëtë isha mulli ju këtë projekt legje keni komentu edhe ma, keni kritiku edhe ma është, për keni thonë është relekte ish Jugoslavijis. Pse? Ta është boza e këti mm-hmm. argumente, nuk është tajo që është thonë bashkrejt, është deviju nga mediat, mm-hmm. po Tunis gjithmonë nga praktikat që janë pikrisht këto shtete ish Jugoslavijis i kanë të gjitha. Diskutimi që duhet ngritet më shumë është pikpamje të arsyeshmërisë, edhe a ish shtetet që sot shtete e kanë apo ish Jugosllavia e ka pas? Cilat? Apo shtetet, shtetet që kanë dalë nga ish Jugosllavia e kanë aktualisht, nisur nga Maqedonia, Molizi, Serbia. E kallëzon vetë Gjermania e Franca e kanë çdo? Nuk e di, për Portugali e di që në 2012 kanë tentuar me kriju një mekanizëm tillë dhe besoni mi 6 muaj nuk ka ekzistuar. Se Portugalia mirët si shambli i modernizimit të administratës publike, edhe për shumë arsye, domthonë, kë instrument është shujt, për shkak se situatën e një administratë publike moderne, ku mbizotron në administrimi mirë, supozime është kontrolët e mbrëndshme që janë ndërtuar me legislacion, funksionojnë në apriori. Eta, bënë real, në Kosovë të punu që sa, so funksionojnë kontrolët e brendshme në Kosovë? Unë këtë përgjigje e kisha bërë me një pyetje tjetër, sot asiguron inspektimi administrativ që të... Ja, që të porën për të gjumë mas pari. E mas ne unë të përgjigje në ditën. Ti të porën njëre. Kjo është diskutime që të përgjigje. So 20 vjetë gjatë pas luftës Kosovë, so me të vërtet existon kultura e dënimit të kolegës tanë. Mirë, denim, kjo gjoba është një... Logaridhonja, kush kujti ljup logarin punë shtetit, a e konsiderojnë punën e shtetit që me ljup logaria, a thonjë, veç krye që aty, ullë e shkën shpet, marim një rogë, së më rëndësia e këtë punë e mirë. A është që kjo mentalitet, apo unë e kom gabim? E qështë do të ketë mentalitet ndryshe një inspektorat, një agjensi ekzekutive, më rëndë një ministrie që do të ketë një 10 inspektor, që do të mbikëqyrë, supozoj që do të mbikëqyrë një 70 ligje, që se cili është më i specializuar se tjetri. Fillu nga ligjë zyrtar publik, ligjë për organizim të funksionit të administratës shtetërore, ligjë për procedurë përgjithshme administrative, ligjë për administrimin e punën zyrë, ligjë për arkivat. Do të thonë, në start, dyshimi parë është që a do t'i arri që do të saqe që shëria i thamë herë. Unë për ta thjeshtësoj të qytetari thjesht është e gjenë zyrën më shelë, kërkursi për gjigjet, ose ja krymë punën, shërbimin, bazek. Ti folë përso dush për ligje, po qytetarit në administratën tonë gjonë, do punë po kryëm, po shumë punës po kryëm. Qa me bota është qytetari? Për qëndror po flasë kryësisht, në është edhe komunal, po une po flasë njerë për qëndror. Kjo është një qështje që prapë është në supozim, edhe nëse kryojë mekanizma tilë, Mm-hmm. Prapë nuk në asiguran në faktin se do t'i gjem zyra cilë. Po, duhet me provu me bona i sen, kreative. Po, mirë, duhet me
Provu mi fuqizu... Po bëj, përveç po du me po... A kina ide tjetër, s'ka me bo? Ideja është mi disciplinu me mekanizmat që janë aktual. Fjesht, po nuk po dojmë beshima dhe të në kolegun me... Po mi dhe mi ngrit integritetin. Prana njëz me rritë si sekretar përgjithshëm. Prana avancën njëz me rritë si drejtore të departamentu. Ja, merim përsi. Po të një motion, e kom kontratën përgjith, nuk bënë më së mprek, drejtate mija të punëtorit, po mi hek nëse tim hek prej qëti veni. Ama, zbën. Ta kini parasysh një fakt tjetër. Ne jem të ngulfat zyrtarën publik. Unë kam qenë betë, bi 14 vite e gjithë. Po, a i përna ngulfat një dhe shtetarve. E malojnë dhe të ngulfatet e daj, thot qytetari për shemë. A dhe me pas zyrtarë që i përbalojnë edhe që janë në frim të shërbime për qytetarën, apo disa zyrtarë që janë të kuvizunë edhe të mshelun atë gocën e vetë me këto mekanizma që... Që e din që kanë me dhonë logaritikun. Që sindikata e zyrtarëve publik, kalëzëm, zëtë një Zymberi, qysh e zilë që të kërkesën e qytetarit me pas inspektim, po një kësisht ju si sindikat me inimu e qytetarve që punëtorët me kry punën që duhet. Farënderit jetë, para prakesh po du më ndërlidhë me një fjallë të kolegës që edhe një arsuetim për këtë litë që nuk qëndranë në ndërume. Nuk qëndranë bile dhe nëse nuk kënë zemër qeveria me pranu rezultatet në punë të shërbyesve civil dhe publik në përgjësi. Atëherë, qysh s'kanë marre me bakë si akuza. Ngritja e efikasitetit tek administrata publike, unë po jo përkujtoj, zoja jeta. Në qeverin kur të një, vetë kryeministri kur të ka pranu se ne kemi një administratë më të shkëlqyer në rajon. Ndoshta krasot, sigurisht që po. Vala, na se kena pranu. Ti si ki pranu, vetë kryeministri, sa ishte në opozit, ja të lutëm, sa ishte në opozit, a i pa të bo kritikat të lojt e tilë që farë përna banive. Po kërë erdi vetë dhe e po nga ofër, unë ju siguroj që shërbimi civil është ndërtuar në mënyrë profesionali, po prishet me këso format të ndërhyrje, sepse shërbysit civil këtë legjë e konsiderojnë si legjë të përjashtimit. Sepse forma e me letë, me mundshme e mirë, është më ju dhonë një ministrit të punëve të mbrendshme, kompetencat e përgjithshme, të cilat i thanë edhe kolegët pak ma eret, kompetenca e gjykatësit, e policit, e inspektorit, e prokurorit, e etusit, edhe krejt, dhe tash... Qëtu e në ligja? Ankimime. Ligja, ligjë. Dhe plus, pra procedura ankimore, pra do të më këthyte ministri. Lutëm, kjo është krejtësisht e pa bazë, e pa nevojshme, e pa arsyshme, sepse krijon efektin atë që thatë. Ma herët, krijon efekt negativ të këshërbysit civil, për vetë faktit. Mërë ata po krijon efekt negativ neve në jetën e përdeshë qytetarit. Qeveria do të kujdeset ja pagun hakun shërbysve civil dhe publik në përgjësi. Po, edhe nëse se krymë punën. Jo, jo. Edhe nëse jo një aplikas. Ata që se kanë krymë punën, ka ndodhjen përjashtue. Unë jam si... Jo të lutëm. Po, unë jam të lutëm. Për këtë jam procedurat largimit. Mose mërë një ju veç... Ama një numër, so zyrtar, janë procedurat. Këtë numër më me gjetën në këshilën e pavarën bikëqyrës që inspektoratit tash dorë mja morë kompetencen. Oshtë institucion. Kushtetus është, kushtetus, nuk o politik. E provoj gjukata kushtetuse, a mune majten votimin kuvendi Kosovës. Unë edhe në vakti ju këmë thonën, ju lutën të rehesh në mëse që ti në votim, sepse ti nuk i të drejt me shkarku kushtetutën. Ajo është kushtet, organ kushtetues, a i thjesht nuk mund të shkarkuat. Kushtetus është politik, që së politik, pëse o kushtetus? Po ku ti gjemë na, jashtë toksorë të, cili shqiptarë nuk ka pas ka një Dhe kush ka emnue, Ministri Punëve të Mrenshme, nga cila parti... Nështë ave këta se kanë mirë, po ju definitivisht se keni mirë se ti... Si sindikat, unë e kom bëvë rejtjen edhe maherët, si sindikat, po flasë, unë nuk përgjigjëm si parti. Jo, përgjigjeni si zyrtar, si përfaqësu si zyrtarve publik. Si përfaqësu, ju kom bëvë rejtje, edhe te shkarkimi këshillit pavarën bikëqyrës, se është shkelje kushtetuse, nuk kanë besu, kushtetuta e ka vlerësu. Dhe këtë rast, ju lutëm, se sa kanë bënë shkeljet kushtetuse, kjo qeveri, te ki ligjin për zyrtarët publik. Akt vendimi gjykatës kushtetuese e shfuqizon nenin 85, i cili nen, thjesht e zhvlerëson komplet ligjin për zyrtarët publik. Dhe ky ligj i ka edhe një 7-8 uzime administrative që i kanë zerë dhe vazhdojnë më zbatue. Ne të përkujdeset për çështjet madhore, sepse shërbimi civil tash,
Shife, shka bat, t'ja bojnë edhe një kontrol, më s'bojnë zase për rogat i kanë të mëdhaja. E din t'i që një zyrtar civil, punon me një ndim sociale, 360 euro, ta përkthejnë në euro. Së është pesatorja 360 euro? 300, shumisa është aty. 450 që është maksimumi i mesatarës. Punon dhe thjesht tash pagesat, pagesat e asistencave sociale, me benefite e kalojnë një pag të zyrtarit në shërbim civil. Presioni që u shkaktohet nga palët, qoftë në gjendjen civile, qoftë në inspektoriatet e ndryshme komunale, që kanë një koeficient 6 dhe morin 360 euro, qoftë në tek punëtorët social, që vjen vazhdimisht në teren pa kushtet punës dhe kanë një pagesë përbuse. Dhe tash, qeveria provon me i disiplinuar me kamxhikun përmes ligjit për jashtimit. Mirë, faleminderit. Ky ligji për jashtimit. Faleminderit, po kthehem vetëm te ligji, jo vetëm te kushtet e punës zyrtare publik. Çka? Vetëm pagesat, nëse veç, nëse veç. Vetëm pak. Nëse veç. Jo, jo sina këtu për mijurit rrogat. Na lo veç pak. Jo për rroga. Jo, s'po doj. Kena pas debat tjetër për rroga. Qysh i adreson kritikat nga sindikata e administratës publike? Faleminderit Tita, vetëm një gjë du me thonë, se nuk është pikë e sodit këj prej kleq, edhe ligji për organizimin e administratës shtetërore 2010 e parashe që thetë mbikëqyrja e organizative bëhet përmes inspektorëve administrativ, që kur nuk është funksionalizu, se kush janë ata inspektorë administrativ, nuk është funksionalizu. Tash i ligji për zyrtarët publik pikërisht e parashe të departamenti për menaxhimin e zyrtarëve publik, të bën inspektimin. Inspektimin që nuk do të thotë që e kemi shpik në asal, do me thonë me këtë prej kleqë, kjo prej kleqë është të i bën, inspekton ligjët që e në fuqin kuadrët fushbëfrimtaris të administratës publike, që vet i ka hartu dhe i ka, do me thonë, i ka qunë guvend për minatim. Atë shka për thotë... Në shka jeni bazu për shemë, po më ndresëm cilat praktika i keni marë, se praktika, tha praktika ma... Naseri që është kogja socialiste kjo, a bërë me ndigju zojen? Po, më i me ndigju për s'ka tjetër përgjigje. Vesh ta ndigju të folë për veti. Po s'ka përgjigje okay. Tjetër. Shtete demokratike jo, se ka dhe përgjigje. Shtete demokratike e len grur me folë, e len grur me folë, kur t'ja bëj pyetje. Falim derit, urna. Praktikat e kemi marë, sidomos model është ligjës për Slovenis, që është pikërisht për inspektimin administrativ. Kjo është praktika ma që e kemi marë, po nuk do të thotë që nuk kemi në edhe në Kosovë, në inspektime në fusha tjera, kemi në tregti, kemi edhe në fusha në ambient, na ka mungu një inspektim për administratën, nuk do të thotë që në Kosovë nuk i kemi inspektoriate tjera. Kjo është ma i vëndshme. Do me thonë... Kjo është, do me thonë, ma i vëndshme që do me thonë ka inicu Ministria Jeta, e punës në brendë. Po, shtu që ato qa që në shka për thëtë... Kemi, po, më falë. Na e kemi ligjen që është e inspektimit administrativ. Është reguluar me ligjen për organizimin dhe funksionimin administratës shtetërore. Ti po thu që funksionon, po Zalesi po thot nuk funksionon. Zonja po thot që nuk ka, ka, ka. Ka. Ku janë? Ju shkon çe rivitalizuar to. Ama ligji po në letër, ku janë inspektorat? Po inspektorat unë sënë t'i gjetash. Po mirë. Po janë inspektorat. Po s'janë. Ka inspektorat, ka është inspektorat i qysion. Janë në sistemi monitorimit, i kontrolës, i auditimit, nëse ka mundësi, kur s'kom... Po janë, e vërtet që janë. Unë ju kam përjetu vetë kontrola dhe auditimin nga Ministria Punës dhe Mirëqenje Sociale dhe janë funksional. Por ja që dojnë mi kap këtë kompetencat, kontrolën e administratën në përgjithësi, dhe prandaj është ligji për jashtimit, se dyshimit e shërbjus civil është që kur të donë ministri dhe drejtori i qati agencioni, i cili agencion do të ketë një kostot madhe bugjetore, dhe ku është tjera të punës. Sa është ajo kosto? Po, sigurisht që kam i pasën jo 50 punëtorë, sigurisht. A, pa tjetër. Kosto, njësë kam i pasën. Pasë bugjetore është. Aja, bugjetore atë. Paga, kushtu. Hajde, kalëzëm që sotë, ma se i kena njëri këtu. Sa inspektor, ka dalë sa inspektor kam i pasën. Ligi nuk e përcak të numre në inspektore. Êshtë një kry inspektor që do të ketë një numër të inspektore. Po, një farë e keni, nështë? Po, duhet me konë, po jo qysh po të 50. Jo, kjo bëhet me plan buxhetet. Normal, mas pari sigurojnë mjetet, nëse kishte mjetet bëhet edhe, domethënë planifikimi i tyre. Ka thonë që do të luftojë atë. Po, ka 15 ministri, 50 veta, janë shumë. 15 ministri. Qeveria ka deklaruar që do të lufton do agjencionet. Pse të krijojnë drejtori dhe agjencione të tjera? Jo, se data kanë se të funksionalizohet sistemi kontrolli sikur që është. Morcela, ka mundësi. Kuvendi i Kosovës funksionon që 20 vjet. Nuk është tash të funksionue. Jënë ligjet vetëm të fuqizohen të japin mundësi. Përmes kurajës,
dhe pranimit të rezultateve të punës, ka mundësi ta detyroni punëtorin të lënë edhe shpirtin vend e punës. Por me këtë formë, dini që me këtë formë të kontrollit i keni dekuraju dhe secila kuadër e mirë fillt që është të punon kuadër të institucioneve shtetërore, rastin e Kitën Aseli ka me lëshu vend e punës. Keni me provuar edhe vin do tjerë. Po vin pa përvoja. Sikur që provohet ligjin për zyrtar publik në 41. Po këtu provohet me humor mandati, zoja jetë. Nëse e keni pa edhe ligjin për zyrtar publik. Ma shumë ka 3 që po lypin me him pun, se 3 njerë që s'po lypin me him pun. Nuk është probleme atë. A me mudhim të mu, nasirat, a me mudhim njerë që s'jenë në pun. Dyqysh, dush me pa dhe perspektive tjetër. Me largu një kuadër. Ka shku pun ma mirë. Po, atë ka umë shteti. Se e blenë institucionet e huja, këtë dije edhe neve në metër, si kur edhe mjekë që pejmori. Kanë blenë, ka blenë shëshia civile. Vesh pak Naseri, po bret me folë, vesh pak, s'ka folë, urna. Vendimi, së përmen e mërë jem, vendimi jem është komplet personal, kur njetë s'këm pas, asë nuk lejem me pas. Vesh ta kuptojmë, ke punu në administratë publike, kam qenë, po ministrinë, ta shkunoj në grupën për studime juridike e politike. Ata ka ditë shteti sa ki përnuën? Mida e shështje tjetër. Jo, që kjo është nuk e kalëzue. Shështje dhe e personale. Dinjetet shumë. More ti ki sektorin privat që paguat. Dinjetet shumë ti se kishin shue. Zëtri, Zëberi, është more të ditë sektori privat e ki që vdesin me hinë sektor publik me punu pak si ju. Ju vëlla vdesin, i kanë 200 euro mesatorën, e kanë ambicje dhe ndër me pas një punë të shtetit që ashtu që shëkeni jo. Ti e din, shumica e njerëzve e kanë qëta, mos u botosh, mos u botosh. Jo, nuk buon të është përbërë, Naseri, trajtimi dinjë stac, me pasient drajtimi dinjë stac, Naseri, se kështë shu punën? Dhe organizatat e huja ndërkëtar. Edhe këtu ka mundësi me shu në shëshqit civile. Pranoj edhe vetë, ata dinë ko e blejë, trunin e Kosovës për najmurin këtë jashtë. Edhe këto kanë më namirë, edhe nga administrata kanë më namirë profesionistat, kanë më namirë. Po, veç, ju shëbini civil ja u keni marë trunin sektorit privat. Ju ja u keni marë trunin sektorit privat, po, ne japim kontributin tonë. Po, sepse i keni rogat shumat mira. Që është të përbët sektorit? Kur vjen këtu, në të nastu dhe sektorit privat, shtyrë. Me personat që punojnë në kompanit të ndërtimeve dhe që kanë më shkollim filor. Jo, kompanit private. Privatet në tërtime dhe është... Mirë, a bëna serin me ngu. Nëse më në këtë tema, se është shumë shumë rësime më fokusu tek vetë arsyshmëria egzistimit ti. Do asë që arsye prapë po ngritë ajo që ne kemë bom rekullim me një mekanizëm, me një problem... Mizit gjitha problemet të e abstrahu që kë me gjithat do të kryohet nga vetë administrata publike. Kjo është për diskutim edhe pritet më provu... komentet që jenë bojë shumë thelva. Janë tipi që me qenë se subjekt inspektimi është vetë vetja në tema praktik, që është kime arritë që me gjithat këta inspektor me bojë punë që shdojt. E dyta, të A i ka marë parasysh të kritika që i keni që si GLPS-a? Nuk në raftu, në kemë një bashkënën të mirë me ministrin, po nuk në raftu, po nuk do me thonë që nuk do të naftoj në të ashtu tje. Do me thonë, me shkrim nuk keni që komente? Jo, jam publike, jam me shkrim. I keni bo publike? Shumir. Te platforma e konsultim. Me një venë atje përmendet që do të ndalohet puna institucione publike. Kjo së ndodhë asë që mund me ndodhë. Edhe zyrtari i fundit i vetëm nëse shkojnë dhe parë burgosit, institucioni si tilë nuk nalët të... Kështu që... Modelet që janë marë, shërijet, është marë, po me gjasë ndonjë modeli ndonjë inspektimi privat, që ka kuptim të biznes privat të mënalë vëntarja. Po të institucionë publike s'ka mundësi, nuk është e palegjikshme. Të mbyllë të institucionë? A ka mundësi? Ka dhe, nale, jo, që është të diskutujmë dhe i fundë, zënja lesi, do me thonë, me nëzonë policin, keqë policin, për mshërë një policin. I bja në dhe që është? Nëse është kesh, nuk dipë se pëjtut me ligjit, na dveprojmë konform ligjit, nuk jem qam pëjtut inspektore. Jo, spitutëm pëdojmë e bo matë mirë. Te ke bo ligjit, më këtut të njerëzit valonë. Me shumë mekanizmat që egzistojnë. A ka mundësit jeta... Vesh pak të përgjigjet në qëtë kritikë. Mekanizmat që egzistojnë, kemi ligjin për organizimin e administratës shtetërore, mekanizmat kanë egzistu edhe tash, po kemi një strukturë jo të mirë në për institucione. Në me thonë, kanë egzistu,
Edhe me qita mekanizma që i kene, me ligjën e zyrtare publik, me ligjën e shërbimit civil kanë ekzistu, po struktura kemi departamente që i mbu nivele agjensie mbrana vetë administratës shtetërore. Qysh t'i quajmë ato, me qëfar ligjët t'i rekrutojmë, me qëfar regullat t'i pranojmë, kur po vim probleme tani zgjidhë në Ministria Përgjegjëse për Administratë Publike. Kështu që në fillim e i nalë, mësë mu bo qito se në fond tani po është problem. Nuk ndalet, është mendu që subjektit inspektuar, nëse gjinët që është gabim, ka rënë dash me ligjet, japën, merët vendime që e ndalon, ai ka të drejtën, ankesës, ka të drejtën. Jo në organe që i ka përcaktu, po e keni caktu te ministria ju me bu ankesën, ministra e bën një komision vetën, po që shto shkruan që do? Po ndroni që do? Po, a ka mundësi veç modeli sloven, jetër se po tira modeli sloven. Ankesës drejt? Urdhno, folë për modelis, po du me diskutu punën e ankesës. Është kritike mirë, pse ankesa e njëti komision që e jepë njëta ministri? Kundrej vendimit të inspektorit lejohet e drejta në ankesës si çdo kund në për inspektoriat e tjera. Ku? Është një organ, pajtim e ligjen për procedurën e përgjeshme administrative, është një organ kolegial që formon, që ministri duhet me formu, kusht tjetër? Pse ministri me formu të ashkallëzëm e një sekretari? Pse është nivel ma i lartë, ashtë do me thonë një sekretari me... Po, është nivel politik, niveli ma i lartë, administrativë për ministri. Niveli ma i lartë, administrativë është sekretari permanent. Po, nuk kjo regullë kemi përdore dhe në prek ligjen për harmonizimin 50 ligjev tjera që kemi, do me thonë, të ligjev tjera, dve qanta që ja kena lonë dorën e ministrit me i formun dorën. Përgjëtsin e ministrit me bo një grupë në specializime dve qanta. Nuk është që kemi përdore na këtu për her të parë si model. Ministre e formon grupin... A e kom përzojt, lutna, a nën kupton kjo si juriste, a nën kupton kjo kapje shtetit? Edhe me këtë ligjë të inspektimit dhe me ligjin për zyrtarët publik njëri 41. Që, qysh pëse, zyrtarët e nivellit të mesëm dhe të ullë të drejtus do një mi mandatue. Zdo 4 vjetë. Zdo 4 vjetë. Ta mund profesionalizohet, zoja jetë, një... Bat ekspert i fushës, menager në fushë caktum, tash këta dojnë mja ndërprej kontratër, mja lënë me afat caktum 4 vjetë edhe hetë, se ti tash edhe o kontributin vjen tjetëri. Këj bjen nërsim, e mërë titullin doktor, a duhet me konë 4 vjetë ose 8 vjetë doktor shkenca, apo duhet më avancu? Ta sistemit gradimit nuk pëjopin kjo ministri... Po ka dole edhe drejturat e shkullës jënë me mandat, masi veqe për mena asilin. Jo, ajo, dishka tjetër... Mësus mund është me qenë, edhe juris mund është me qenë, s'po ta hek postin e jurisit, po të thot, venin e punës, kena me ta kontestu, gjdo 4 vjetë kemi me këshyrë. Zajet, këtë bërë, bon, gjdo vjetë vlerësimet bon, gjdo vjetë... Kus mërë bon vlerësimet, 5 të tënë të mirë, po dilni, 5 krejtë. Po jeta, ka mund si vesë, ka ankesa në përkshila, vërte që ka ankesa. Edhe unë i përshëndes ata që ankohen, se duhet mi disiplinu për mes notat. Për mes, edhe unë të dashtë me thonë, nuk i mbroj ta papunë. Dhe se për unë pasyre mirë kjo është, për me konë shërbimi civil, pa vrejti për unë gëzona. Dhe vërtet jemi të bo punë ma shumë se sa është problemi, po nuk i miritojmë këto kamgjika, që po mëndohet qeveria me disiplinu me kamgjik, me ligjet së përmenave, ligjim për jashtus, ligjim mandatimeve, këto nuk lejohen. Saza, modeli sloven, kalëzëm për modeli sloven. Vërset, po qona, vërset, vërdojnë, vërset, në kemi orvesh, mi argumentu do gjona. Jeta, nëse në një shtetë demokratik, lejohet kjo që është i shkru me këto, une po japë dërheqe prej qësaj pozite. E kemi kryetarin e Malisheve si qëli ka qenën krye inspektori punës. A e tha, gjatë vizitave të mija, dërsa ka qenë atë pozit, në asë një shtetë demokratik nuk mund është me gjithë një inspektorat të tilë. Një inspektor i cili lejohet të fotografoj persona, lokale dhe ndërtesa për qëllimet të inspektimit, do më tonë lokale, jo në institucione, po lokale, një individ i cili lejohet të fotokopjoj dokumentet, të kopjoj audio-video incizime dhe dokumentet tjera, normal që kanë me marë njerës në punë se prokuror nuk kam, ose s'ka nevoja, asë gjyshtarë, se s'ka nevoj, asë zyrën auditorit për mbyllëm, se kejtë tapi krynë, të që ashtja tjetër, të që ashtja e modelit sloven, e kanë deviju komplet, se na jemi në mekanizma ndërkomtarë, që e tash, që shka bënë në inspektoriati administrativ në Sloveni, na jemi mekanizma ndërkomtarë, kënë kërku që shatët. Në fushën e procedurave administrative, inspektorët administrativ kontrollojnë korekcinë e zhvillimit procedurave. Kjo do të thotë se ata kontrollojnë vetëm korekcinë e procedurës,
por jo korrekcine vendimeve thelpsore. Po gjashem që shë bën më apeloja me komunat. Jo, kjo diçka tjetër, se këta po duhen me fotografu njerëzit tu hongur boke tu me dalën. Veç edhe nëse. Gjatë mbi kësyres, inspektori mund të identifikoj vetëm shkeljet mundshme procedurale, por nuk mund të eliminoj, anulloj apo ndryshoj vendimet e organeve. Kjo është roli inspektorve administrativ që janë bas ligjeve tona. Nuk mundet një inspektor me amua rolin me t'in zyre gjatë orarit punës, po pas orarit punës. Qështë t'in zyre pas orarit punës kër e ki derën byll? Ha? A duhet me thirë policin me ta qelë derën? Apo qështë mundet me hi? A duhet me pas një urdhër për gjysis? A për dikuj tjetër? Do thonë, në këto janë, një inspektori ju kalon dhe ty mundësi që me fillu procedurën e shkarkimit të një zyrtari publik. Qështu shkruan lezhun, po thonë bas ligjit, po mos t'i shinkon që të procedurat që janë pa tjetër këta duhet me citë në platformë digitale. Se kish po këtë lezhë kërkosh? Po se kish po. Po që sindikata nuk peshe, nuk e ka po. Nuk e kanë ba publike. Shoshënja civile ku jemi edhe na pjesë e shoshënja civile, se s'na kanë tjetë kërkosh. Do donan, veç edhe këta do të mështu. Veç pak, Pet Mursel, zënja Leci, a mundëni me adresu qëto? A i parasheh modeli sloven qëto gjona që i kini shtiju? Hiq pa dalë të modeli sloven, kemi ligjën e fundit. Jo, ta të modeli sloven, pregona e ko qatë mundësia. Ok, ta përfundaj. A hiq pa dalë të modeli sloven, që gjithësësi përmban, kemi ligjën e fundit që miratu nga kuvendi i Kosovës, që të njëta qështje i përmban. Ajde, cilat njëta qështje? Që to fotografimet. Qa thot për fotografime? Thot që lejosh. Lejen fotografimet. Të administratës a deputetit, falë. Qito që në fushë veprimtarisht i ligjet, qka hinë për gjitha inspekcionë, për gjitha inspektimet që i shqyqonë? Jo, nuk është diska, qito fotografimet e gjitha këto vishta dhe gjenë lejnë në 38 më nëse nuk a bëjnë. Një fjanë për një ligjë për inspektimet, shë e? Për procedurat. Po mjë dhe mirë, a i ligjë është i dizajnum për inspektimet në sektorin privat. Po, dhe modelet që jam marrë. Për inspektimet në sektorin privat, i o fotografimi. Po pra, se ti du me siguru prova kur te gjejsh flagrancat atë biznes që është të mojtë me shprishëm. Me shprin cigare, për shama, dhajtë. Po se kjo. Po që zyrtari publik që i pin cigare, unë e përdu me në zonë zyrtari publik që i pin cigare. Dhe ta zemë në inspektorati i shëmbësis. Po që duhesh dëshmi me marë. Nuk është të cigares, pa dhe cigares, që? Jo, që po këtu nuk shlumë për cigare, nuk jena të punë cigare. Këtu është që po të për kur të bojë inspektimi, për shumë inspektorët e punës apo inspektorët, që të nëzojnë flagrancë të paskele, ose pa dishka tilë. Fix pro, ajo me ragu. Nësuat është të rore. Qëllimi ngritjes inspektimeve bët për të mbrojt interesi për gjithë shumë. Doam, shtylla kryesore është këtë testi se sa e mbrojnë interesi për gjithë shumë një loj mbishyre inspektuse. Unë kam që pjesë e ligjë për inspektime, edhe shprej mishtë tipet e inspektime, si inspektime, mësate preashtu nga fushve primi. Në lijen të lirë që të gjykohet, ka vend kjo e do të arrija ato sinimet që i thash më herët apo jo. Kështu që kujdes shumë do të me logarit këtë testin e mbrojtës interesit për gjithë shumë. E përmenum inspektorat Pirën Duhant, është dukuri edhe në institucione. A dini ndonjë shambull që dikosh është gjëbit ndonjarë. E që është tash me cilat janë pritit e qytetarve në këtë rast që edhe kë inspektim do të bëjt njëtë në qështje. E dyta, ligjërështë... Kur se ka gjëbit, kur s'ka pas funksion, kur s'është të zbatu? Ligjërështë është një problem që është edhe rekomendim dhe për shërin. Gjopat që janë prapo 500-700 dhe në 3.000 për personin juridik. Mos harrojmë se ligjë për kundravajtje duha kompetensën për gjopat në bi 500 euro e bërë të e gjukata. Duha dhe kësë segmenti i që në hanë disiplinimit kalen të gjykata. Kalen të gjykata për kundravojtës. A mundi me adresu gjobat, punë e gjobave? A vishë një qështje, ta diskutojmë prapo këtë në mbra, pa pëse në një leqë, po dojka, po bëjka, mu bo fotografime, pikrish për inspektore, e të na të kjo projekli që është legje miratu, që shi që anë, në 38, e ki paragrafi një pikre, legje për inspektime. Qa po thëtë, që shmush me fotografu? Të bëj inspektori me rasin... Vetëm pak... Jo, lutem, ledzojeni të akshyrim, ajde, në fund, po folim, masi, veqës gjedhe, ta ndigjojmë ka këto të drejtan, mes tjera vështë të bëj fotografime, filmime, apo registrime, në mënyrë apo me mjetë të tjera,
me mënyra apo me mjetet tjera teknike, çfarë do lësh, më shkoj shumë jo marr emisionin. Çu që ka emrin ligje? Ligje që tash është miratu për inspektimet. Po kanë kohë, Pol, kanë kohë për inspektor, inspektor. Bukur krejt inspektoriatet i kontrollojnë. Po kanë kush është, kush është Pol inspektuese? Komplet inspekcionet që është administrata shtetërore, oj zoj. Këtu është administrata shtetërore, këtu është ligje tjera. Dini se kanë. A bën më kallzu atëherë zyrtarët publik? Ku guxoni ju me inspektu dhe me fotografu? Ku është vani? Ku guxoni me fotografu? Çdo gjë ku shihet që është në rar zyrtar, është në punë zyrtare, ose në vane publike, jo vane banjo, çfarë po duhet? Jo, ato janë ndaluar na, veç pak të kemi çfarë. Zyra guxon me asit kamerën? Jo, guxon. Prek ligje se po ndrym, prek ligje ka shkuar në konsultime publike të të gjitha grupet e interesit, ka shkuar edhe në agjencinë për informim dhe privatësi. Agjencia për informim dhe privatësi asnjë nuk na ka thonë që po bënin kundërshtim sepse ky ligj çdo koni referohet ligjit për mbrojtjen të dhënave, tu i respektu dispozitat e ligjit për mbrojtjen të dhënave personale, si dhe ligji tjetër për klasifikimin e informacioneve. Do me thonë, çdo kënë e kemë në qasë që nuk gëtëjë me rëndër. A bon me spjegu për shumicën e njerëzve. Qfar dyshimi duhet me pas për me fotografu një njeri, dhe i ku gëtëjë me hi, a henë në zyre, për shembol, policia nuk gëtëjë me hy me bo fotografim, pa e pas vendimin e gjykatës. Ju, so gëtëjë pa vendim gjykatë me fotografu? Unë e përmena edhe ligjin, tash që është miratu. Njëjtën çështje e lejon. Ligji sloven e lejon. Do me thonë praktika... Kamera të shëta, po më interesona, guzani me përdor? Jo, tash fotografime, konform pajti me ligjin, që të të fotografime. Po në vane publike, në vane publike nuk do të thotë që është diçka, nëse është në rrë... Kanë drejt edhe me ta ekziminu dokumentin që i parasesin letër njoftime. Do më thonë, nëse një letër njoftim, po është i shumë për Ministrisë Punëve të Mbreshme, këta inspektorat kanë drejt edhe me ta ekziminu letër njoftime, që është e drejt e policit ajo. Inspektori qaq ka këtu që ajtë fotografon ku je e ku si, pa leje në gjykatës, edhe këtu duhet me dalu, na jemi të diskutu jetë apo një kesh, po jemi të diskutu për ligjen për inspektim administrativ, nuk jemi të diskutu për procedurat inspektuse ndaj sektorit privat. Këtu është administrat shtetërore. Qa ka dalim, edhe ajtë qytetarë është edhe unë jam qytetarë. Jo, për ato unë jo. Jo, nëse jo, me standartet të dyfishtat. Dalimi është, anë pjetojmë edhe sektorit privat, pjetojmë administratë shtetërore dhe pishtim kretë me ne. Në administratë shtetërore, supozohet që njerëzit që punësohën janë mjaftushëm profesional edhe kredibil, po edhe kanë integritet. Edhe kjo është dalimi mes asona privatës dhe publikës. A kanë? Por tashti. Na të morëm shembuj, a kemi kësi lë inspektim është aktualisht tipit së kushë si që është inspektim e mësete? Po kemi. Kemi inspektoratin policor, kemi inspektimet shëndetësore e tjerat. Edhe ta është së kur e than atë supozimin që tha ma herët që ne dëmë me disciplinu diçka që me gjithat nuk kemi të sigur që edhe kjo do të vijë natë statë qështë janë. Këtu tjerat. Ne kemi inspektime për shambull dhe të gjendja civile. Pikrisht personat nivelli hierarkia maj lartë e këtyne personat sot janë të gjyku. Kështu që kujdet shumë do të mendohet. Gabimi i ministrisë këtë rrasë është që nuk e gabon një koncept të dokumentet dhe me mod që testin e interesit publik, se sa e mbron edhe sa arrinë... Kështë në ligjë mu bo pa koncept dokument? Këllë ligjë, komenti parë joni është kë, se na nuk... Unë e di se kësi iniciativa ka posën më herët edhe di paka shumë qëka është diskutu në vazhdimësi. A ka posë koncept dokument? Ky projekt ligjë nuk është që nuk njësë edhe iniciativat e më hershme. Dhe me thonë që më herët ju ka bo koncept dokumenti, por në fazat fundit ashtë është të shku, nuk muna me thonë që i kemi pas, por nuk do të thotë që nuk ka egzistu koncept dokumenti në fazat e mërshme kur ka fillu më herët këj prej kleqë. Por ka stagnu, tashë në këtë kohë është marë iniciativa. Nëse ke qenë atëherë, gjithashtu në administrat publikat, kujtojtë pëse o lënë atëherë nuk o vazhdu? Nuk muna me thonë që nuk tashtë në pozicion. Në 2012-ën, mos kë gabosha, ose 2013-ën, është mon iniciativë, është dërgu dhere në zyrët kërëmisë në atë kohë. Ka posë reagim edhe, duon, shumë tashmë nga zyra Komisionit Europian edhe Sigma OECD, për të themeluar mekanizmat tjilë. Se ata thjesht nuk e kam besën që do të me... A ka qenë substanca e njëte projekt ligjet? Nuk më kujtuat me saksi, po disa elemente, si kështë janë morë, thash, onë në ndonje ligjit veçantë atje, ose nga kjo
ligji për inspektimet. Po, pra po kthejna te efikasiteti. Shëria nëse mund të më na tregu, a do të ketë me gjithat fushin edhe të shfuqizimit edhe anulimit të akteve. Se kjo është pika shumë delikate. Çfarë akteve? Administrative, leje ndërtimit, tipin, çfarë dion, leje për ushqim atje. A do të ketë edhe këtë fushi, me qenë se mas këndu e këmpa, do ma shumë fokusuat të rekomandimet dhe gjobat. Dy instrumenta i ka këtë tip organi. Kështu që a është mendu që të ketë edhe fushin që thjeshtë një leje ndërtimi, të thotë tashtë të tjenë nuk do të prodhoj pasu e juridike, apo... Unë e vetëm edhe diçka për du me shtu para se me dalë të pyetja. Ne kemi marë komente edhe prej zyrës BE-s. Vetëm që ka na thot që edhim se ka probleme shumë të mëaj administrata, po thët që nështë ashtë pak i hershëm këj projekt, është i hershëm, është fazat hershëm e të këj projekt leqë, por politika ka vendosin për ta të jenë hershëm, për neve është i vënum. Thët me gjithë problemet shumë ta, mendojmë se është i hershëm, por nuk e kundërshton... Qka në kupton është i hershëm? është i hershëm për Kosovën. Është i hershëm për Kosovën, ashtu e thonë komentin e përgjithshëm, që hin detalje tani në dispozit mas dispozite, që gjitha i kemi shqyrtu dhe i kemi marë ato që janë kondë produktive dhe që kemi konsideru si grëpë. Sa i përket anulimit të akte, çdo gjë që është në kundërshtim me ligjin dhe që nuk u ataku, pse mos të që merëm vendimet e na, e marëm, po sa i përket LPPA-së kemi fjalën, vetëm për në fush veprimtarit LPPA-së, në qështjet, do me thonë këto ligjet, kë inspektoriati ka përcaktu cilat ligje e në fush veprimti, cilat i ka kompetencë me inspektu. Jo dhe ligjet që a dalin jashtë, i kemi ligjet që i ka potencu, që thashtë edhe në fillim janë kuadër të fush veprimtarisë administratës publike që vetë i ka hartue. Edhe këto e kemi situatën e ligjet për procedurën e përgjeshme administrative, onë po pajtona që sa u him fuqi, kemi raste që kurkon nuk po zbatohet. E thash edhe për organizimin administratës, e kemi edhe rastet për vullat, ligjit i përcakton sakt qëllat institucione, ku du të me i pas dëvu? Më së thëmë që kemi nështa edhe të i kalime, ose edhe rastet tjera ku nuk kemi ankesa, kemi për ligjin për zyrtarë publik, ndoshta kemi gritjet koeficienta, ankes nuk ka pas, e është vishkoni person. Pse më së me inspektu këtë person? Se koeficientat Ministria Financa është alfa dhe omega që vendosë për këtë qështje dhe të provoni inspektori. Që ku jonë edhe jurisat tjertë, provoni inspektorit, prek, të koeficienti, palejene, ministrit, ministris finansave, kjo është sot mi shqit men opinionet, kjo nuk shqitët edhe nuk pinu i eshtë. Në praktikë po po, në vidisht po po. Gjdo komun dhe gjdo ministri e shef zit e ulirit dire sa ti lejohet një kod bugjetor ose një koeficient ndryshimi, sepse përveç disponusmeris mjetëve, kërkohet edhe pëlqimi i mapit, edhe që tash nuk po egzistan, ma, se tash e kemi me PD, si kur që nuk egzistan Ministria e Punës dhe Mirëqenje Sociale me 610 milion euro bugjet, nuk është shu një ministri, dhe tash po ka mundësi me kryu edhe agjensionet tjera të cilat e disiplinojna, unë ju thamë se me diktat nuk arrihet rezultat. Është mirë të tërhishenin me ko, sa nuk është bo shumë bajat. Sepse nuk kalojnë këtë gjera. Ju ka thonë shumë mirë, edhe bëja, ju pas ka thonë që në është shumë heret për faktin se e din se ku aludohet që mund me dalë me këtë ligjë. Friga të shërbysit civil është se kush kur të donë e hek kom të donë. Se veç mjafton një telefonatë prej ministrit e të poshtë, shko të filoni një herë, dy herë, tri herë edhe e fatë puna tina. Sepse ajo është vetë mreti. Ama me një telefonatë ju është i njerës punë. Na e dim për prontër. Me një telefonatë në regull me një punë. E s'po bëj ka me telefonatë me dojtë. Prontës nuk i ka me të venë në kjo. Këtë në regull. Para me rogjit ato telefonata që s'ka ndollë si prontër. Jënë me qindra mija. Jeta, nuk banë mësë mu ju besu institucione se vërdet është të u banë punë mija. Ashtë ma te për administrata. Një lutëm, këtu kritika në administrata nuk gjënë i pranë. Kalzo që na vinë me problemet që i kanë, me mija e mija ankesa i kom në kalzo.com për institucionet tona. Kështu që varet ku jetu ullë, prej ku jëmë une që të u ankesat, në kalzo.com që i kemi, edhe ato që 10 vjetë egzistën në kalzoj, me 10 e mija bre, me 10 e mija. Une e kuptoj që qytetarët vërtet kanë dhe mësharë se janë edhe procedurat administrative në sistemin tonë janë qëtë shumë të koklavituna, sa që një dokument nuk pati javë që erdhë një palë, viktime luftës, kjo vlinë për mu përmenë, dhe për mi u mundësu pagesa që rasë, 14 dokumente i lypë në administratë, është të ngarkum, administrata, me këte numër të punëtorve që e kene në sektor të caktum, është të ngarkum e është,
Dhe normal që qytetarët më shumë kanë vërejtje në procedurat e koklavitura se vetë punën e zyrtarit që e ponan atë punë. Se vërtet, sari e do. Brenga kryesore e këti ligjit që po du me hap të arsi tem u përmen këtu, po më du specifikisht me adresu. Elementi kryesor është qysh ka me pas dorë politika, a ka me pas dorë politika me zgjedh inspektorat në përzgjedhën e komisionit të ankesave. Që kjo ndikimi politik, qysh ka mu largu për inspektorave që i përzgjedhën e ju? Përderi sa ministri për të bosë, qysh? A bërë më veç me ndigju përgjigjën e juj. Bindëm një që so politik, që so vegël e vetë vendosjes me rreh administratën e panistave, edhe të LDK-s që s'kan qenë në pushtet. Edhe administratën e ndershme. Inspektorat administrativ kanë statuse në punëzë civil. Do me thonë zidhen, emrohen, shkarkohen, kritë në pajtim më si gjithë në punëzë tjetër. Do me thonë drejtori i përgjithshëm, drejtori i ekzekutiv, inspektoriatit është niveli sekretarit përgjithshëm, ashtu që zgjedhet sekretari i përgjithshëm, drejtori i ekzekutiv, zgjedhet edhe drejtori i ekzekutiv inspektoriatit administrativ. Okej, do me thonë sekretari sti agjencione, asa kam qenë. Drejtori ekzekutiv, kryeinspektor zgjedhet çat nivel prej ministrit. Me procedurat me procedura me procedurat rekrutimit, që nëmpon se vin fond e mëri propozimin e bën ministri. Komisioni ankesave? Fond propozimin e bën ministri dhe emron qeveri si çdo sekretar dhe si çdo drejtar tjetër asë kryeshef ekzekutiv. Komisioni ankesa bëhet, emron... Fond kanë don ministri e qëtë qëtë. Kondon, kryeinspektor. Kryeinspektor e bën kondon, ministri. Jo bre, se ka kriterë, ka procedura. Sukur për shdo se anë, atër pas ka emru edhe ma herët e tashe. Si për krejt sekretar permanent, Kosovë që i kene pas që 20 vjetë i kene pas sekretar permanent, kryesisht politik. Qysh e ikni ju politizimi? Vete pa që ministri propozon. Po lishtu që ashtu, ministri, forma. Jo, në lishtu që kam i ratu kuvende, nuk mundu me ndryshu dispozita tashas me projekt legj, asme akt në ligjor. Është një legj që i ka përcaktu reglat, kushtet, procedurat për emrimin e nivellit lartë. Kjo është hinë të nivelli apo të kategoria nivellit lartë drejtues, i cili emrohet, shkarkohet, në pajtim si çdo në punë si nivellit lartë. Ndërsa inspektor tjenë, janë e kanë statusin në punë si civil, që nuk, do me thonë, shkojnë së kushtet. Qështë rekrutohen ata? Me procedurat rekrutimit, më varët cilët niveli kanë. Do me thonë nëse jenë kategorie mes me drejtuës dhe së kur drejtër tjerët në paracionë. Komisionin ankesave, kush e cakton? Komisionin ankesa është përbërje për i nëmpunzët mbranë shumë. Mëranë ministri. Procedurat, reglat jënë me atë në nëzorë. Prapë ministri, jo sekretari. Ministri e kemë lëonë, sepse në thash nuk është që kjo praktiko përdorë me këtë leqë, projekt leqë, më fani, kemi me këtë projekt leqë. Me zgjedh edhe komisionin e ankesave, ministri? Nuk ka propozu ministri, t'jeni t'binde, këto kemi mënë... Kështë, qëtartë ti? Jo, thash... Kështë Slovenia? Jemi t'bindon që në 50 ligje, në harmonizim 50 ligje që i kemi bon në proces, që jenë kon aktert edhe për shëqëri civile, jenë kon aktert edhe për i bashkim të Evropian, që të regullë kemi përdojnë. Arsua që po të përësër se komisionin e ankesave, për shemën policin nuk e emron ministri, komisionin e ankesave në inspektorat nuk e emron ministri, pse ministri tregtis nuk e emron ministri, komisionin e ankesave. Pse që tu është qështu? Pse është menu që është nivel ma i përgjeshme me bo prej akterve matë, prej punëtore matë me përgjesi matë ljarta, edhe që me i shqirtu se ka me i marë... Qysh, ministri politik ma i përgjeshme se sekretaria? Jo, për punëtore, ma nivelli ma i ljartë. Nuk do të thotë që nuk... Qële është nivelli ma i ljartë i zyrtarit publik me një ministri? Po, nuk është vetëm kjo regull që përdojnë... Shkurt e këmë, diskutimi nuk du të ngritet kush e mëran në komision. Diskutimi du të ngritet atë du të ketë kësi mekanizmi më brenda nëse veç pajtuomi që du të kryohet inspektoratim. Ideali du të eshte që vendimin do shtë atë shkojnë direkt në gjykat, edhe shkrymisht të thot me leqë. Se përndyri për t'i shmonë këto diskutimet se sa i njëti... A ma po në 50 nësera, pet dojna me ngarku gjykatën, a do na i zgjidhe për gjykatë, a do mi ngarku? Po kush është pala në gjykatë këtë rast, është shaj zyrtare ose vetë organi, subjekti i ankimimit është vetë organi publik. Kështu që pasujat prap shmongën. Valoj nuk shmonë, 50 bënë dhejnë dhe dhejnë sa së gjithë të rrasë atje. Adin, si e të i bojë qarë e zyrtari publik, heqë nëse e që në gjukatë. Për tash, në këtë rast, qeveria, pëse së bënë përpjek të me rritë efikasitetin, me shfër do forme në gjyqësi dhe në prokurori, po shkon prej ka administratën që adha, shtu jemi matë mirët në rajanë.
Ku u gjetet, nuk është qëllimi këtu i disiplinimit, sa është i përjashtimit. Kjo është ligji supermenit për përjashtim. Po mëre, po mëre që që, po vallaj me çdo sektor që e kemi, jemi më të mirë me rezultate dhe më të pranushëm. Më të mirë Rajani. Po pse, mëse ki jeti në Maqedoni, në Shqipëri, në Serbi, më të mirë administratësit e ne? Kur hiq? Senet funksionojnë, të shkojnë ama lartë, Kroaci e ki më mirë. Senet funksionojnë, fola, ke titutën inspekcioneve të shtetit, gjithkun ma shumë se të na. Gjithkun jemi në nivel të barabart me shtetit e rajonit. Sidomos, bili ma të mirë shumë se këtu. Sërbi, veç prej pastërtis qyteteve e shesht që shitutën njerës të administratës publike, njerit komunës, që të vjen e të gjëbit nëse gjunë për lërë. E tash, na do të vëtu të pej ministrave dhe komisioneve ndërministrore, kur të na formoj njeve një inspekcione, që mësë më nalonë ko koordiniteti. Po qka nëse ti je i stresum, i friksum, cili ka me qenë rezultati jo të i punës? Kime me diktata kur hiqja. Po valla, kime punu ma shumë. Jo, veç e lëshon. Përbërjet komisionit nuk thash që jenë të emruar politike, në punë si vetë. Po, fitu dhe njëleni, qëfar e të doni ju, ministri e nderuam, po dijet. Për vetë faktin që ministri formon, komisioni, ministri formon, cakton drejtori, ministri ka më ta quhe, atë jenë në komunën, ministri e ku do inspektorin, ku të donë, dhe e largon ka të donë, për qëfar që e praksi. Po, komunët për me pas këtë rolit, gjykat policë, hëtus, prokuror, qka? Auditor, qka? Po këto sisteme janë funksionale. Jep janë njerëzve, a në psesion partia këtë tyre, është diçka tjetër. Lëshon janë meritat, njerëzve që janë të themelu me këto komisione, dhe të veprojnë, pse të formohet tash një super komision ose inspekcion, që largon kur të donë, kom të donë, qysh ashtu? Inspektoriati policisë, shka të ndodhë me inspektoriatin e policisë? Ose me këshillën të avarë në bëkqërës? Apo me këshillën nuk mundën me eliminu. Po këtë kompetenzat i mire me këto? Pi parlamentit. Po. Parlamentit është për mi këta. Jo, marrë shfarë në ashtë rëmbi parlamentin. Po këtape, se parlamentit bukonë e huë poshtë minëren këtë propozim. Parlamenti mirë fillë. Jeta është edhe në paralel është të shkua dhe ligji për zyrtar publik. Që ligji? Ligji për zyrtar publik është një klauzolë që në nasi asociacione kemi kontestu. Aty thuhet drejtorve departamenteve, shefave divizionave, dhe më tonë në këtat nivelli mesëm, do t'i shpallet pozita çdo 4 vite. Do të thonë, paralel me këtë ligj është u hartua edhe ky ligj për inspektimin e administratës. Do të thonë, në qëllimi, që o teksu... Mirë, po, dhe drejtorat e spitaleve, departamenteve shpallet çdo 4 vjetë. Pse mos mi u shpallet dhe drejtorave? Jo, po, të shpallet, qëllimi është cikli zgjedhor është çdo 4 vjetë, na. Mirë, po, po, cikli zgjedhor. Që po të kalzojnë spitale, drejtorët e klinikave zgjedhen çdo 4 vjetë për shërbim ndaj pacientit. Polici, drejtora zgjedhen çdo 4 vjetë. Se jo dhe ju? Po, e kemi pas praktikën për para. Jo, për komuna, drejtorat e emro kretori. Po, për drejtorat tjerë. Te praktikat që për marëm Shqipnin. Shërbimi civil. Bashkimi Evropian ka intervenu në Shqipni, që praktikat që kanë qenë kër është ndru pushteti, prej, më falë, kushtë e me shtonë pi personit i cili është marë me pastrimin e zyreve, dherë të drejtori kanë shku në shpe. Ajo praktikë është ndryshu. Te ne e kemi pas mati, e kemi bo ligjin për shërbimin civil, e kemi organizu një shërbim civil profesional. Edhe, jo vesh kryeministri aktual, po dhe ish kryeministrat e kanë theksu që është një shërbim profesional. Tash, nëse filloj me ciklin, çdo 4 vjetë me një shpallë pozita, sot është vetëvendosja, nesër mundet me orë një parti tjetër, mas 4 vjetë, që ata që i emron vetëvendosja... Kush po më garantën mu, që qaj i kalu mi së politik, ti po thu që so, unë e po thëmë që jo. Po jonë procedura, jonë procedurat e shkarkimet. Jonë procedurat e shkarkimet. Mirë po, më pajtor sa zanë që sistemi disciplinimit të Kosovë orë të pridëp. Që unë e po thëmë një shka. Bo ma ti mu qërën, e jo veç me mbrojt sistemin ekzistus. Që unë po thëmë, na si asociacion, praktika tona, prej themelimit, edhe ta gjatë pandemisë e kemi vrejtë, që ma funksional një sistem i administratë shtetërore është funksional me staf eksencial, se sa me kërpiki këtë stafin. Se kërpiki këtë stafin, këtë shefa janë. Sinqerisht, përta ma. A ti e kemë përpune, pra? Jo, e po janë procedurat. Po ti respektoj procedurat. E ki vlerësimin e punës një vjeqar, dy vjeqar, respektoj procedurat. Po respektoj, qa me bunë kësot. Po jo me alion një personi. Ama qarën ti mu, si qytetar, që ju shërbimi civil, po shihenit privilegjumë prej qytetarëve tje. Jo, në shjam. Mirë, une po t'kallzoj percepcionin edhe adresoj e qëto. Që po shiheni si njës që gjithë vlerësoni mirë dhe për të një jetën, po marë parësy sa mira ke që bëni punën, kontrata juve, e kenit garantu me dejnë dhe. Ashtë ma mirë me punu me qëto institucione, që janë ekzistuse, mi fuqizu,
Me punu me ta, mi ngrit kapacitetet. Po janë mësuar që ata janë ndrysh, që aty s'po dojnë me bë punën. Po jo, vetë ashtu s'është. Se ke pas inspektoriatin e policisë, se ke bën inspektoriatin e policisë. Tasha me mshil inspektoriatin e policisë. Po ç'është po thonë këta? Mos me mshil inspektoratin. Ta po këta kanë rolin edhe ta. Unë po them për shërbimin civil. Çe pyetje e mirë që e dhez. Inspektorati i policisë ekziston për me inspektu policinë. Ç'është? Pse duhet policinë me inspektu inspektori juaj? Vetëm kuadër kompetenca që i ka. Jo, kompetenca për ligjin. Ama këtë kompetenca i ka edhe IPK-ja. IPK-ja i ka krejt. Ligjin për nuk e ka ligjin për vulja IPK-ja. Me inspektu ligjin për vulja. Krejt institucione inspekton. Krejt i ka për policë, jo për institucionet administratës. Ama policinë ti don me inspektu. Për krejt policinë e ka. Edhe administratën mundet me inspektu. Ligjin për organizimin e administratës shtetërore nuk e ka inspektoriati i policisë, i ka vetëm policë me inspektu. A e kryen detyrën konform ligjit policisë? E ka dhe stafin civil. Mirë, jo vetëm policë. Pa rregullësit e punës në polici mundet krejt me inspektu. Nuk i kem tash pa rregullësit punës ligjin për vullat. Ligjin për administratën shtetërore. E kem vullat? Inspektorat special për një ligj për vullat tash me gojë? Jo bre, i kemi krejt në kuadër. Nuk e di sa kompetenca që i kem kuadër me letë. Mirë, çka është? Kem ligjin për procedurën, ka më shqyqua përdorën vullat në Republikë, në institucionet e administratës shtetërore në pajti me ligjin për vullat. Për shambull, ato ta specifikon shumë qartë që një ndërtes përdorët një vull, të na bon edhe 10 vulla. E kush është të e bëtë ashtë inspektime? Ose ta marë si shambull, në 2010 në është miratu ligji për vullat në institucionet e IRK-s, në 2015 në institucion Bukur Kredibel, në institucionet e shtetit e kontroluës, E kish pas as vullën e Kosovës, në 2015, unë e vetë në raporte shoqërore, po më vjen shkreje sale peshen, në 2015, pse kjo vullë, dhe pse apo egzistoj ka vulla? Do me thonë, këto, pe thomë sëri, tash heqe këto dhe të lutëm, tash se kolegë, ndroje mere vullën, se kemë një institucioj vullën me ligjën e Kosovës që duhet, me ligjën e Republikës Kosovës që duhet, e kemi vullat. Do me thonë, ka raste që nështa nuk jënë të njëftumë, nuk e di, edhe nuk përdorëm pajti me ligjët. Asë gjo ma shumë se qëto ligjët që i kemë fuqi. Mo respektu edhe me izbatu ligjët që i kemë fuqi. Për që ato duhet me bo një inspektorat administrativ, se nuk pas ka inspekcion tjetër, a vëtan që i mirët me këto. Po jonë disa ligjët sincerisht, a vëtan, po një me nëse i deni kompetenci inspektorit, inspektori administrativ ka të drejt të hyjë në zyre, objekte, dhe ka qase në pajiset caktuara për qëllim të inspektimit pa paralajmërim, dhe pa lejet subjektit të inspektuar dhe pa marë parasysh oraret e punës. Sinqeresht, unë nuk e di që në një shtetë demokratik. Po që shto po shkru në zojë, po më janë kesë për besë. Këtë rejtë nuk e kina vendosë, pa e këmëse mërët për Slovenisë. A mundër i më përshën... Qo është për Slovenisë? Zonë Alezi, që është hini në zyre nëse zyre është veç pak nëse zyre o mshel? Që është hini në zyre në admin... Flutën veç pak, që është hini në zyre në punëtori? Duhet më gjetë me njëherë, to jenë rastet pa paralajmërim tash në situatat interesit për gjithëshën. Po shkërën, po shkërën. Për besë nuk po shkërën. Besë të sërot. To e pa para, se unë e thashë në fillim, që plani bëhet për çdo vjen, fillim vitit publikon, kanë më paraqit subjektet që inspektohen, kanë më paralajmëru. Po paralajmërim në rastet ndodhet të jash zakonshme është pa paralajmërim, kur egziston që... Do me thonë e theni zyren, apo? Po jo që thimë, se janë policia poshtë, mundet më kërku. Pali e pi gjykatës, pali e pi prokurorit, pa kërkujt, ti hinë zyren, pa. To janë për qëllime kreqës të administrative më marë dëshmija nëse nuk është mos i kërkujt. Pali e prokurorit nuk gëzën policia me thyderen? Jo, inspektorin, nuk thashën, i kemë sigurime tona që janë, nuk thashë më lajmë ru policia, i kemë që i satë rezervë që i kanë institucione. Për me policin, apo? Do me thone, zgjedhim e sigurim. E merë një qesin të sigurimi. Për nëse sigurimi se ka qesin e zyrës qati zyrtari, që ka bërë? Vetëm tjemi... Se gjdo zyrë nuk e ka. Jo, bërë më sparagjikojnë. Po, ligjë për shkruun, po shkruun, ligjë. Bili blu edhe shtim me pagu derën. Ligjë thot që e thejet, po thot ka me pagu derën qaj që se ka qenë. Edhe kitë dispozitë, që kemi qikëto, nuk e kemi shpik na. Nuk e kemi shpik na. Po, kusë patët me shku dikun tjetër, që ku e ki ligjën për zyrtarë për publik. 06L, 1-4, e ki që ta ka shfuqizu gjykata kushtetuese. Dhe kini nxjerë edhe 7-8 uzime administrative, nuk merëni me kontrolu këtë ligjë, me shti për dytë në kuvend, po halon fuqi është kjo, zoja jetë. Shife, lutëm, kësa vërejtjet unë i kam shënu edhe kam lezu për pikë nërështë. Veç pak, në seri po fret me folqë, sa urna.
Po këthejnë të ajo se, duke që ka njerë po keshë këptuhet. Ajo që du të më diskutu të mosat e me njëhershme që në gjuhë teknike, është prapë kë proporcioni a ko arsye që të internohet mënyrën e tilë. Me qënë se në idim, institucionet publike nuk janë fabrika që prodhojnë armas, as produkte tjera që duhet pa tjetër në këtë moment me vepru. As produkte narkotike. Tashti, prapë dhe kë element su kur zbehet, ha? Edhe kjo dhe arsyshmëria për këtë element, dhe nuk ka kuptim të inspektimi private, se do të me internu me njëherë. Më talu që ajo digji për inspektimi e bon për qato që bëtu nëser. Nuk e bon të inspektoriat e administratë dhe zdo. Me inspektimin në polici. Ta kini pra syush, atje ka arsye edhe shumica shtetëve kanë, për shkak se du të me pos një mbiqyre ndaj polici, për shkak se ata janë të autorizuar përdojnë në forcën fizike në rrasë sektuara. Edhe dhëtë me posë dikush që intervenan në nëmbron interesin përgjeshëm në natë rrasë. Po është inspektorat i policore, është? Po është, po më përthamë arsyshmërin e existences... Po tasha me mshela to me donën të këta inspektorat është shpëtune? Jo, diskutimit që do të bëtë edhe me vendu ngritë është atë ta inspektoj... Se fusha e primit është shumë paqorë, në fillim e kemë thonë. Do të thëtë që do të inspektoj gjitha institucionet e administratës shtetërore, që hinë ministrit, agjensitë ekzekutive, agjensitë tjera, do të që janë në brenda sistemin ministrur. Duke që edhe AKI-ja janë qëto? Kush? Edhe AKI-ja? Jo, AKI-ja është një sioni pavarë. Është një sioni pavarë. Vesh ato, vesh ato që s'ka në brinjë, se është pak si ka avokate. Pra, po lidhëm të kë proporcionaliteti. A kemë nevoj na me ndërhy e me thy dyrë zyreve, ku në fond këna me dhonë një rekomandim ose eventualisht një gjopë, që prapë në shkën të gjukota. E derën kushe bagu? Kur më sëpëpaz, dhe në të figurue, është një ole zez për një shtetë me të figurue në letër, ligjë. Të shikonë në shërijet, keni kujdes se jo e denani e denani në subjektin e inspektimit, që është organi publik. Nuk e di unë shka shkën. Kushkoj në të pare? Kushkoj në të pare. Ka përcaktu për e krizi shumë. Mi e dhe të bugjetë. Që të porë bugjetë i dojnë, hajde poezojmë Ministrisë Tregtisë. I mire Ministrisë Kulturës, ja apë Ministrisë Financës. Nuk e di se po paracitët. Nuk e di. Nuk e di. Qaj e zision koma pak pare, e na e zision që s'ka bugjobë, koma shumë pare. Edhe ku reflektuat nësë jam erti që të 3 euro, reflektuat në përmbushin e funksionove që supozohet jam përmi shërbjë qytetarve. Kjo është dalimi edhe kujdes që të me pas raport me tipet e inspektimit, si që janë inspektimit administrativ, me inspektimit që janë... Po nëse edhe sot, kure pa ditë komunën, e fiton rastin, ti e damë tënë bugjetin e komunës. Do me thonë, nuk është i raport që komuna duhet me pagu nëse ka bo cash, ose, s'pëtojmë komuna, institucioni duhet me pagu pëse ka bo cash, së është i raport. Po, ato janë rastë kur subjekti privat, personi fizik, ose personi privat e dhe shtetin, ju veç komunën. Këto rastë janë shumë natër shumë. Jo, në ligjin e përkurimit publik koqa se gjoba, ku institucioni duhet me pagu shtetin, pa ditës, sepse se ka kry mirë procesin e përkurimit edhe duhet me pagu. Po e pagu në personi privat, polin dëmtuar. Jo vetë organi publik në këtë rastë. Jo, organi publik. Financuar nga shteti. Ka njëti bugjet. Do është me diskutu të qka? Në nuk të flasë ma shumë, na kemi dërgu një ankesë të institucioni i avokatit popullit, dhe institucioni i avokatit popullit e ka shqyrtu ankesën e Asociacionit Komunat Kosovës, dhe ka vendosër si të pranumshme ankesën. Në donë, kjo është një rast cilën institucioni i avokatit popullit, po besojnë që do të filloj jetimet për këtë projekt ligjë si të tilë. Në biçfar baze keni thonë që po i shkel drejtat e njeri ju? Fotografimi, incizimi, lokale, nuk përshkrun këto vezë në vend punës, përshkrun lokale, nëse kryetori i komunës është person privat, mos të zidhe të heqë, mos të je, ose këtë sektorin privat përbojmë shtetërorë edhe përpequjmë administratë shtetërorë e krejtë. Duhet dalohet ligji për inspektime për procedurë inspektuse, për inspektimit administrativë. Ne për një edhe njeri kemi identifiku janë 7 ligje cilat mirën me këtë fushë. Nuk ka nevoj edhe një lisë me hartu, i cili bje, pa i s'pjam bjeve që këtëme, po pjam e rrëdhe gjyqtarve, prokurorve,
inspektori odit policore, kre. Po, ata s'jën punë. S'pja merë punën, ata kanë shumë lënë. Po, jo, për për mshelin këta, a ko jetë atë dikon, cilin shtet demokratik mundet me ty në zyre, pa paralemrim. Cilin shtet demokratik mundet me ty në zyre, modeli sloven, atan, modeli sloven. Jo, më së është modeli sloven, a modeli sloven, a le zhova që ka shakon. A ko, modeli sloven, modeli sloven, të këni parasysh, mirët model në Kosovë, po të modeli sloven në pikpamje të administrimit të mirë nuk i plëson kushtet që i ka Kosovasën. Ligje për procedurë për gjithë shumë administrativ dhe vlerësimet i ka maksimum që përmën administrim të mirë, që është një ndërparimet kryesore, do në të sigmas. Kështu që modeli sloven është trashëgimi që ka pas kuptim formalitetit, të këni parasysh në procedurë. Nëse ti nuk e thirë personin si dëshmitar, do të kish një gjop, do të kish një denim tjetër. Ligjëri për procedurë administrative është shumë i thjeshtë, është komplet orientu nga qëtori, që i shmonë gjitha këtu burokracitë. Në përmendin modeli sloven më nëzik, ta pëtojnë. Se modeli sloven, unë s'putom që është maj mire, edhe modeli sloven, krasim me qëto që i kanë shlu këta, këtë thotë, në bastë të shqyrtimit qashtet e veçantë administrative, inspektori në Sloveni, identifikon paregullësit të mundshme në zhvillimin e procedurave administrative. A i urdron drejtusin e organit, nuk merë vendim në mërë të organit. Përsi jalen organit me marë vendim. Cilin është impakti që ti vlerësimin funditës? A të qënë a priori në shfuqizim ose të në lim të aktit? Se ne do të gjykojmë efektin, përsta e pyta ma e arqërin, si do tjetë efektin, me dhonë rekomandime me shqiptu gjoba, apo do të shohet edhe në fusha që thjesht një akt dëmë shumë administrative hek nga fushia. A mundet, së të supërgjigjit, a mundet? Supërgjigjit, ata shdo akt që është nuk është pajti me ligje, që nuk është, do me thonë, nuk është në kompetencë këshillit pavarë në bikqërës, do me thonë e atakon, edhe e anullë, jo, kemi kujdes nëse është pa bazë ligjore. Keni në kompetencën e organit që ka në ligjë, kompetencën lëndore të organit që ka në ligjë. Edhe kjo është legjë, prej këlegjë është, po nesër do të bëhet legjë, nuk him kompetenca se jenë të parapame, por gjdo akë që është pa bazë ligjore, ose që është i paletëshëm, inspektori ka të drejtë anulloj. Shtu që dikuj tjetër është i paleqëm, dikuj tjetër e vlerësan në izoj. Nuk mund inspektori me vlerësu ato, se aja kërkon analizë për me u shpallë një akt i vlefshëm ose i pavlefshëm këtë rast, klyp një analizë gjatë profesionale. Komplet, unë e po thëmë kuadër fushveprimtarisë që e ka para po që është prej kletë. Po se këtë kompetenca të gjithonë, këtë ato ligje që i thanë, i di kanë është për veti kompetenca. Po sa ka logikë kjo. Po më vjen keq, nuk e di sa keni lexuar ligjin. Jo, unë pak më shumë se shumë të tjerë ata që kanë menuar bëk. Aste, nuk e di. A më tash më ditë kur ka më shkuën kuvent ky ligj, kur e kanë më shkuën kuvent për konsultime. Nuk e di, avokati popullit ka shkuën. Edhe gjykata kushtetuese. A bën me prizhë? Që po shumë më prit këto se jo, unë po du me prit. Lutem, pak. Kto shqyrtësh e kemi edhe çat gjykat kushtetuese kredibile. Dhe spole me kalu bar gjithçka. A keni shujum? Po kena çu ligjin e pagave, ka këtu i të maska. Jo, qëtë leqë? Po kjo, anes tash është kamej. Oke, a bën tash me pyt, të lutëm, kur ka me shkun ku vend? A projekt ligji ka përfundu konsultimet publike, do me thoni ka përfundu gjitha procedura që i ka parapo regulorja punës qeveris, konform regulores, është hartu, i ka përfundu konsultimet para prake publike, tash duhet më dërgu për kosto financiare, duhet më dërgu në Ministri Përgjegjëse për Financa, anë që në zëkëme për pajtushmëri me legislacionit e BES, po sa të kryon edhe këto që do me thonë ato kanë... Sa zgjosin këto? 15 ditë pune kanë maksimumin edhe Ministria Përgjegjëse për Financa, edhe për zëkëmeja për pajtushmëri me legislacionit e BES. Mirë, me qute zëkëmeja për me këshyre është pajtushmëri me unë, kërë e uja ju ka thonë që është i hershëm, pëse me qute? Ka thonë për moment, konsiderojmë të tërshëm, se për ndryshe në shumë kanë thonë edhe komente në paragrafe dhe në dispozita. Por na po mendojmë, por nuk kanë thonë që nuk karon desh me legislacionin e BES. Nuk ka thonë diqka. Mirë, do me thonë që të zgjasin 2-3 mujë dhe i sa shkën kuvenda ma shumë. Jo, këto mirën do me thonë ka 15 ditë i kanë pune këto dy përmi mbledhë që to dhe më fundë shkën përmiratim qeveri. E kur del përmiratim qeveri, une nuk mundëm na vetëm procedurën të atregoj, kur e miratën qeveria, kur shkën tutje, ato tani kalion të... Një element që shumë artualdo, ne jem dëshmitat gjithë që 2 vite ka një restrukturim qeverisë, ministrive. Asë një regulore për organizim brandë shumë e lo, endë nuk është dy regulore janë fuqi, edhe të dyja nuk zbatuem praktikë.
si do t'i zgjidh për shkak të tipit inspektimi, se ju keni thonë që ky ligj do vlejë për organizimin e funksionimit të administratës shtetërore. Ky element është shumë substancial te ky ligj. Edhe është madje substancial në kuptim të llogaridhënies shkenzimi parës publike, se njerëzit janë duke punuar kanë referat të dyfishta, janë pritje. Që dy vite ne nuk kemi rregulluar për organizim brendshëm, të cilat janë hartuar bos ligjit për organizim dhe funksionim të administratës shtetërore. Edhe është kjo mëse shqetësuese, ha? Mirë. Edhe është indikacion për aprovatitorin e përgjithshëm. Jo, jo krejt temat e reformës administrative që duhet në Kosovë më bë, mu im sot me i diskutuar. Tema inspektimi kjo është se ligji po thotë ky ligj do ta inspektojë edhe ligjin për organizimin e funksionit të administratës shtetërore. Kjo është substanca kjo çështja e organizimit brendshëm. Mirë, a keni përgjigje? Po kjo projekt ligj, në momentin që bëhet ligj, ka këtë kompetencë. Një herë për një herë projekt ligj, unë nuk e di edhe çysh projekt ligji shkelën drejtat e njerëzit. Kjo nuk prodhon efekte juridike derisa nuk bëhet ligj. Projekt ligji nuk shkel asnjë drejtë o draft. Mundet më ndryshu, mundet më taktikurati. Po vetëm mund të debat me dalë rekomandim, ai shkel asi si shkel. Mundet më marrë rekomandim për avokatin. Absolutisht. Se ka pranuar London nëse po të thonë. Nuk ka ardhur, ku nuk ka ardhur asnjë koment gjatë fazës. A keni çun avokat po bëhet? Nalo. Po, po qështë e sigur? E sigur në konsultime publike. Avoka, ja, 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 shkon nëse po, avokati popullit nuk angazhohet për çdo ligj me jo, komentu. Jo, e kemi në listën, do me thonë, institucionet që duhet t'i qojmë, edhe të i kemi që duhet... Alo, si ka shku? I kemi qunë konsultime publike të akter që i kemi që ZKM janë e fran, do me thonë, adresat kontaktuese. A, është avokati popullit, ndërto? Sigurisht që është. Po se kom evident, sigurisht që është, se është obligim me që dhe i kemi që. Do me thonë, derisa nuk nga ka ardë, ka shku se shkon. Çdo projekt ligj, çdo akt, shkon të avokati popullit. Qysh ka me u përgjigje avokati popullit, kemi me pas, sepse ky ligj ende është në procedurë për iniciativën që është për me u themelu një inspektorat prapër administratën publike. Po edhe pse nuk e kemi këtë inspektorat të instalum, ekzistojnë mekanizma në Kosovë që rregullojnë disiplinën administratën. Edhe në çdo moment po ju inkurajoj që kur hasnim pa rregullsi, ju mos hezitoni mirë raportu në kallzo.com e na shkojmë asnej edhe i rim gati që tyne mekanizmave këgjat fjetun të administratës publike dhe inspektorateve që ekzistojnë. Deri më tani, kur ju keni raportuar, na kena shku të këto inspektorate ekzistuese, vjetra zyrtar jënë largun nga puna për shkak të raportimeve që ju i keni bo në kallzo.com. Deri në emisionin e radhës pra, vazhdonim na shkru, më në beqe.